Të nderuar shikues, përshëndetje. Po fillojmë këtë edicionin e lajmeve. Pamorodo Pamoreja vazhdon të insistoj për takim të liderve ku do të dakordohej data e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Derisa sipas opozitës, oferta mbetet e hapur, kryetari Mickovski me mesazh ndërkombëtarëve se alarmi i kuq që moti është ndezur. PSDM-ja kundër përgjigjet se zgjedhje parlamentare do të mbahen në vitin 2024 dhe se kjo çështje tashmë është e mbyllur. Kreu i VMRO DPMN-s Hristian Mickovski për mes rrjeteve sociale ka njoftuar se VMRO DPMN-ja do të ndërmarr hapa serioz nëse refuzohet takimi siç e quan ai për dalje nga katastrofa kombëtare. Oferta sipas Mickovskit mbetet e hapur deri më 10 maj. Mickovski ka dërguar një mesazh dhe miqve ndërkombëtar me porosin se alarmi kuq që moti është i ndezur. Se oferta për takim liderësh ku do të dakordoj data e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare vazhdon të mbetet e hapur ka përsëritur edhe nën kryetari i kësaj partie Aleksandar Nikolovski, i cili tha se përfaqësuesit e partisë së tij janë të gatshëm të flasin me cilin do që i sjell vendimet në LSDM. Ne dham 10 ditë që të mendohet dhe ja po e përsëris për këtu. Nëse Dimitar Kovacevski nuk është ai që i sjell vendimet në LSDM, ne jemi të gatshëm të ulemi e të flasim me cilin do që i sjell vendimet. Nëse ai është Zoran Zaevi apo Radmila Sheqerinska apo ndonjë i tretë, për ne është në rregull. Duhet që Maqedonia të del nga kriza politike dhe ekonomike dhe gjithsesi duhet të përcaktohet një datë shpejt për zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Dy ditë më parë kreu i VMRO DPMN-s Hristian Mickovski kërkoi takim me kryeministrin Dimitar Kovacevski, ku do të flitej për datë për zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Socialdemokratët e hodhën poshtë këtë opcion, ndërsa Kovacevski tha se nuk do të pranojë shantazhe dhe kërcënime. Partneri i koalicionit qeverisës BDI mbështet zgjedhjet e parakoshme parlamentare, por jo këtë vit, por në prill të vitit 2024, me qëllim që ato të mbahen së bashku me zgjedhjet e rregullta presidenciale. Pra duke pasur parasysh që zgjedhjet e fundit u mbajtën më 15 korrik të vitit 2020, do të nënkuptonte se BDI praktikisht mbështet zgjedhjet e parakoshme vetëm disa muaj nga afati i rregullt. Një kongresiste amerikane ka theksuar se në Kongresin Amerikan po shqyrtohet formimi i një komisioni që do të punoj për sankcione të mundshme kundër Bulgarisë. Sipas kongresistes Claudia Tenim, Sofia nuk sillet konform standardeve të NATO-s, duke i quajtur jo serioze negociatat mes Shkupit dhe Sofies. Kongresmeni amerikane Claudia Tenim ka deklaruar se Bullgaria nuk sillet në pajtueshmëri me standardet e NATO-s dhe bisedimet mes Shkupit dhe Sofies nuk janë atë serioze sa duhet të jenë. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, Tenim tha se po shqyrton formimin e një koalicioni në Capitol Hill që do të punonte në sanksionet të mundshme kundër Bullgarisë, pasi nuk e ka hequr veten për fillimin e negociatave aderuese të Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian. Sipas saj, qëllimi i këtij koalicioni me anëtar nga dhoma e përfaqësuesve dhe Senati do të ishte të nxisnin Bullgarinë në dialog. Mendoj se në të vërtetë duhet të formojmë koalicion të përbërë prej anëtarëve të Kongresit, anëtarëve të Senatit, si dhe me vendet të cilët angazhohen për këtë rajon në botë me qëllim që të nxitet dialog dhe bisedime. Nëse do të mund të gjenim ndonjë lloj sanksionesh që do të ishin efektive, që do t'i vendosnim në tavolinë apo diçka që do të nxiste zgjidhjen e këtij konflikti dhe sjelljet e pahishme e cila mund të sjellë deri në agresion dhe probleme në të ardhmen në këtë rajon. Ajo tha se ndoshta duhet të strategji më e mirë që Bullgaria t'i ndaloj përpjekjet për destabilizim dhe në shumë mënyra hapat fyes që i bëjnë. Jam e zhgënjur që shoh se si Bullgaria vazhdon të veprojë dhe është koha për aksion më agresiv të SBA-s në lidhje me presionin diplomatik ndaj tyre dhe t'i vendosim në tavolinë. Fatkeqësisht, mendoj se nuk do të kemi këtë nga administrata e Bidenit. Ato nuk duken as të interesuar për këtë rajon në botë, i cili mendoj se është njëri ndër rajonet e rëndësishme më kritike në botë. Çdo herë ka qenë port mes lindjes dhe perëndimit dhe çdo herë është shumë e rëndësishme që ne si shtet të mbështesim aleatat e NATO-s në këtë rajon. Siç e dini, nuk janë të gjithë aleatë të NATO-s dhe nuk janë të gjithë në BE. Kujtojmë se Bullgaria ka bloguar rrugën eurointegruese të vendit për shkak të kontesteve historike mes dy shteteve. Së fundmi,
Kryeministri Bulgar Kiril Petkov tha se Bulgaria duhet ta zhvendos e jo ta heqë vetëm për integrimet e Maqedonisë së Veriut dhe se për këtë çështje do të votohet në parlamentin Bulgar. Ndryshimet e kushtetutën e vendit nuk do të bëhen para fillimit të negociatave me Bashkimin Evropian, shprehet zëvendës kryeministri për çështje evropiane Bojan Maricic. PMRO do PMNE-ja shprehet e prerë se nuk do të lejoj asnjëherë të ndryshohet kushtetuta pa garanca paraprake. Zëvendës kryeministri për çështje evropiane Bojan Maricic deklaroi dje se sa i përket ndryshimit të kushtetutës, përmbajtësisht nuk kam problem që cila do bashkësi të futet në kushtetut, por kjo nuk është e mundur para fillimit të negociatave me BE-n. Ai gjatë emisionit 360 shkall tha se mbeten të përkushtuar në bisedimet me Bullgarinë dhe gjetjen e zgjidhjes për heqjen e vetos. Udhërfyesi ynë në negociatat është rezoluta e miratuar nga kuvendi, për të cilën votuan të gjithë partitë. Aty obliguan të kujdesemi për identitetin, historinë dhe tiparet kryesore të shtetit dhe popullit Maqedonas. Negociojmë në bazë të atij dokumenti dhe asnjë zgjidhje nuk do të jetë jashtë atij dokumenti. Ndërkohë nga VMRO dhe PMNE kanë reaguar duke thënë se kjo parti nuk do të lejë asnjëherë të ndryshohet kushtetuta pa garanca paraprake. VMRO dhe PMNE nuk do të pranojë dhe lejojë asnjëherë që në kuadër të negociatave me Bullgarinë të hapet kushtetuta e Maqedonisë me qëllim ndryshim të preambulës, pa garanca me shkrim paraprakisht për historinë tonë, për gjuhën tonë maqedonase, pa fusnotë artificiale, për veçantitë tonë dhe diversitetin kulturor. Në kumtes më të i thuet se VMRO dhe PMNE nuk do të pajtohet asnjëherë për përmbushjen e kërkesave në deklaratën bulgare, sepse ajo do të thotë mohimi gjuhës, historisë dhe popullit Maqedonasë. Të martën në presklubin e BTA-s në Sofje dhe në Instituti për Shketnica Shoqërore dhe Humanistike në Shkup, do të mbahet telekonferenca e parë digjitale e intelektualëve Maqedonas dhe Bulgar. Siç njoftohet nga Sofia, në këtë telekonferencë do të publikohet dokumenti i përbashkët për afrimin dhe fqinësi që do të jetë udhërrëfyes për ndërtimin e procesit të plot për afrimin e dy popujve të bashkuar në rjetin e ri të klubeve të miqve Bulgaro-Maqedonas. Qëllimi është që të nxjerrin nga qorsokaku raportet aktuale maqedono-bullgare, si rezultati i dialogut të përforcuar në të gjitha fushat, të menjanohen nga qarqet e ngushta politike dhe diplomatike dhe të hiqen nga ata që janë në kontroll të autoriteteve ose qendrave të caktuara sekrete në dy vendet që haptazi punojnë kundër politikës së fqinjësisë së mirë. Në mesin e themelëve të klubit nga pala bullgare janë shkrimtar, profesor universitar, gazetar, ekspert të mbrojtjes, ekonomist, ish ministra, sportist, kurse nga Maqedonia e Veriut nismës i bashkangjitën filozofja Katerina Kolozova, politologu Ljupço Petkovski, si dhe ish kryeministrat Ljupço Gjergjevski dhe Vlado Buçkovski. Përfundon afati ultimatumit nga partitë e vogla të koalicionit për miratimin e ndryshimeve në kodin zgjedhor. Kryeparlamentari Talat Xhaferi tha se propozimi është një prej pikave që në seancat nuk janë mbyllur. Edhe pse ka kaluar afati 3 mujor që partitë e vogla të koalicionit qeveritar kishin dhënë për miratimin e ndryshimeve në kodin zgjedhor, këto propozim ndryshime ende nuk janë votuar në kuvent. Ato aktualisht ndodhen nëpër labirintet e ligjvënësit, gjithësisht në njërën nga seancat e papërfunduara. Kryeparlamentari Talat Xhaferi sqaron procedurat e mëtejshme për sjelljen eventuale të këtyre ndryshimeve. Se përket kodin zgjedhor, duhet me sqaruar që pika është në renditin në njërën nga seancat e pambyllura, kod gjatë ka prit debatin në komision për katës, debatin në komision është rëmbyllë, komisioni kishte vendim që në bajet shqirtim publik i propozim ligjit, edhe ajo është rëmbyllë, nga raporti në koordinim të radhës dhe duhet të merremi vesh për momentin e vazhdimit të asaj seance dhe të shqyrtimit të asaj pike, dhe nëse plenumi vendos që të ketë debat publik, atëhera jo për mua është obligim që duhet të shpalet në mjetet e informimit, dhe me thënë teksti i propozim ligjit, të qëndroj i shpalën 30 ditë, të mblidhen gjitha mendime, sugjerimet, ndaj tekstit të propozuar ligjit
dhe të rikthehemi në debat, më thënë, në parlament dhe në vendimarje finale për fatin e përfunditar të tekstit të propozuar. Kështu që kjo është procedura sa i përket kësaj. Sipas tekstit të ligjit, me ndryshimet në kodin zgjedhor, i gjithë territori i shtetit do të formohej në një njësi zgjedhore dhe pa prag zgjedhor, gjë që do të mundësonte partive më të vogla politike dhe atyre të komuniteteve më të vogla etnike që të ushtrojnë të drejtën e tyre të përfaqësimit. Në modelin aktual zgjedhor, votat e tyre janë të ndara në 6 njësi zgjedhore dhe në asnjë prej tyre nuk arrin të marrin asnjë mandat. Në janar të këtij viti, partitë më të vogla të koalicionit qeveritar për RDM, Lidhja Demokratike, Partia Demokratike e Turqve dhe Vëmëro Popullore, i dhan ultimatum partnerve të koalicionit qeveritar që deri në prill të votojnë ndryshimet e kodit zgjedhor me qëllim formimin e një njësie zgjedhore. Vëmëro DPMN opozitare atëherë u shprehe gatshme të bisedojë për kërkesën e tyre, por në këmbim të mbështetjes kërkoi që këto parti të votojnë pro zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Nisma e partive të vogla, dorëzuar një vit më parë, u kundërshtua nga BDI-a dhe Alianca për Shqiptarët, ndërsa LSDM-ja dha pëlqimin parimor për propozim ligjin, por propozoi miratimin e tij me konsensus. Opozita Maqedonase ka reaguar edhe rreth marrëveshjes mes Sashku dhe qeverisë, duke e quajtur ndërmjetësin nga Ministria Punës dhe Politikës Sociale si dorë të djathtë të pushtetit. Sipas VMRO DPMNE-s, rritja e vërtet e pagave do të bëhet kur të plotësohen kërkesat e Sashkut. VMRO DPMNE akuzon në qeverinë se po shkel ligjin për zgjidhje të qetë të kontesteve duke e vënë sindikatën e arsimit dhe mësimdhënësit në pozitë degraduese. Një reagim i këtillë opozitës maqedonase vjen pasi Sashku, njoftuesi nga Ministria për Punë dhe Politikë Sociale, janë njoftuar për zgjidhje të qetë të kontestit me qeverinë me çka duhet të ndërpritet greva. Në komunikatën e VMRO DPMNE thuhet se ndërmjetësin në këtë kontest është i punësuar në kabinetin e Ministrisë për Punë dhe Politikë Sociale. Ai nuk mund të jetë i pavarur, kur njëra nga palët e prekura është qeveria, respektivisht Kovacevski dhe shefja e tij Trençevska. Ky është mashtrim, dhe qeveria me këtë i nënçmon mësimdhënësit. VMRO DPMNE-ja thotë se qeveria ganjen për rritjen e premtuar dhe se rritja e vërtet e pagave do të bëhet kur të plotësojnë kërkesat e Sashkut. Gjithçka tjetër është presion ndaj mësimdhënësve, që t'i pranojnë kushtet e qeverisë, që t'u mbeten më shumë para për tendere të pista. Sashku dje njoftoi se tashmë është caktuar takimi i parë me ndërmjetësin që dje ishte emëruar nga Ministria për Punë dhe Politikë Sociale. Greva filloi më 11 prill. Kërkesat e Sashkut janë rritja e pagave për 18.5%, respektivisht të harmonizojnë me pagën minimale, e cila nga marsi u rrit në 18.000 denar, dhe në mënyrë plotësuese paga minimale të jetë baza me të cilën do të shumëzohen koeficientët e vendeve të punës. Qeveria ofroi rritje prej 12% të pagave. 80.000 punonjës, të cilët më parë kanë marrë 15.200 denar, sot marrin pagë prej 18.000 denarve. Paga më të larta kanë ata që më parë kanë marrë nga 15 deri në 17.000 denar, kështu që sot numri i përgjithshëm i punëtorëve që kanë përfitim të drejtë për drejtë është rreth 160.000 qytetar, thanë kryetari i LSDM-s Fatmir Bytyqi, duke komentuar 100 ditëshin e qeverisë Kovacevski. Kjo rritje e pagës minimale pasohet nga një periudhë harmonizimi të pagave në të gjithë sektorës, përfshirë pagat në administratën shtetërore dhe publike. Por rritje e pagave në sektorin publik patjetër duhet të shoqërohet gjithashtu me rritjen e produktivitetit dhe përmirësimin e cilësisë së shërbimit. Prandaj, kemi nisur negociatat për hartimin e kontratës të rejtë përgjithshme kolektive për të gjithë të punësuarit në sektorin publik, në mënyrë që të arrijet një zhidhje sistematike për rritje të përhershme të pagave, rritje kjo që nuk do të varet nga vullneti politik i askujt. Jemi të gatshëm të flasim për zhidhje të qëndrueshme dhe sistematike, në vend të zhidhjeve ad hoc, sepse vetëm kështu do të sigurojmë zhvillimin. Por nga ana tjetër, mbi 1.000 punonjëse të tekstilit denoncojnë se kanë marrë paga në 18.000 denar. Asociata për mbrojtjen e tyre thonë se rastin do ta paraqesin në organet kompetente. Mbi 1.000 punonjës të tekstilit nga 7 kompani nga rajoni lindor i vendit kanë denoncuar se kanë marrë paga më të ulta se ajo minimale, që me ligj është 18.000 denar.
Nga shoqata Glasën Tekstilec, ku punojësit kanë paraqitur denoncime, sqarojnë se ata kanë punuar me orar të plot, por pagat që u kanë ardhur në llogari kanë qenë deri në 2000 denar nën minimalen. Kryetarja e shoqatës, Kristine Ampeva, ka theksuar se këto të dhëna janë grumbulluar vetëm për 5 ditët e kaluara. Këtyre punonjësve nuk u janë paguar as edhe shtesat e pagave. Për momentin këto shifra janë të vogla, por denoncimet vazhdojnë të arrijnë, jemi duke punuar, i kompletojmë dhe më pas do t'i dorëzojmë në inspektoratin e punës. Ampeva ka adresuar kritika se si në për sistemi shtetëror kalojnë pagesat e rrogave për punë të rregullt që janë nën minimalen. Ajo ka thënë se për shkak të subvencioneve shtetërore për pagën minimale në disa firma dhe supermarkete, paga e punonjësve po vonohet. Ambasada e parë e fëmijëve me gjashi kremtoi 30 vjetorin e themelimit. Në këtë përvjetor nuk mungoi edhe mbrëmja e donatorëve. 10 engjëj të bërë nga ceramika, të punuar me shumë dashuri dhe delikatesë. Me rastin e 30 vjetorit të ambasadës së parë në botë për të drejtat e fëmijëve me gjashi, u shitën në Ankand. Engjëjt e vegjël që vinë re këtu janë disa nga ekspozitat që do të ofrohen në Ankand dhe shpresoj që të shkojnë në duart e njerëzve të cilët do t'i vlerësojnë ashtu siç janë krijuar, me shumë dashuri. Si pas të meluesve, për 30 vite me gjashi, është përballur me shumë sfida, për rezultatet janë impresionuese. Kuka gledam 300 luje. Kur shoh 300 njerëz së bashku këtu në këtë sallë në këto 30 vjet, 3 dekada që vërtet na besojnë, lavdrojnë atë që bëjmë dhe ka efekt, ka rezultat. Unë jam impresionuar se si është e mundur në një vend kaq të vogël si Maqedonia të ketë një ide kaq të madhe, siç është ambasada e parë e fëmijëve në botë me gjashi, me shumë rezultate dhe aktivitete konkrete. Për kujdesin ndaj fëmijëve ka qenë një motiv shtes për punonjësit e paqes në ambasadën e parë të fëmijëve me gjashi. Ndjenja është shumë e mirë, aq më tepër sot kur festojmë 30 vjetorin e themelimit të organizatës, e organizatës e cila kryesisht, domethënë, avokon edhe mbrojnë të drejtat e fëmijëve. Buzëqeshjet e fëmijëve nuk kanë qenë kurrë më pak në modë, dhe kjo është motoja. Le të përpiqemi t'i kthejmë buzëqeshjet, të shohim se çfarë i bën të lumtur fëmijët, çfarë bote ju lëm, çfarë duhet të bëjmë sot për ta, çfarë edukimi, çfarë lloj shëndeti. Sipas të meluesve, fondet e mbledhura në këtë ankand do të përdoren për funksionimin e linjes Alo Bushafko, SOS, e njohur si telefoni SOS për fëmijë dhe të rinj. Mullind që e kanë mbluar drithin tashmë i takojnë historisë, por kjo nuk mund të thuhet edhe për fshatin Kamjan, i cili me xhelozi e ruan mullirin e vjetër qindra vjeçar. Po i vendos dritrat për t'i bluar. Në këtë mënyrë, 73 vjeçari Lutfi Meri po prodhon miell për banorët e Kamjanit të Tetovës. Kris për miell nuk do të ketë asnjëherë, thot Agji Lutfi, pasi miell ka për të gjithë fshatrat për rreth. Miell ketë ka të hundin e ka e furnizon kjo. Një së mëneve, e ka të hundin e ka të hundin të tjera e isto. Ky mulli është i vjetër 4 sheku, ndërsa është i vendosur në mes të lumit Rabunar. E ma pa në kanë lanë eve pleqet këtë, trashigim për para. Që sa ku? Ka një 350 gjithë. U i cili rjetë e mu në mes të mullirit të vjetër besohet se është i shërueshëm. Shumë qytetar vinë këtu për të mbushur ujë. Këtë ujë di gjatë koloni, shpesë se është e mund të qësi i turbë. E koloni e këndonë, bismila e tre herë kërë valani, e pëjë, e këmija e kolë. Në e krasë e bëpë këtë. Sa
njerëz vinë këtu për këtë ujë? Tu kështë marë pare, një 3-4.000 jere di kështë më leje. A kështë unë e a për se babin të mirëni, në shëndoshin në sënë. Dyshe fshati kamion shtrihet në rrëz të malit Sharr në pologun e poshtëm dhe ka mbi 5.500 banor. Këtu e përfundoj me edicionin e lajmeve. Ditë të mbarë.